Për një muaj ishim plot të mbushura. Por në natën e fundit të vitit 2021, shtëpizat prej druri në sheshin Skënderbeu, në kryeqytet që ndruan të mbyllura. Komuna e Prishtinës u ndërpreu organizimin e parapar për festën në shesh për shkak të gjendjes pandemike. Megjithatë, kjo nuk u aprishi fort qefin qytetarëve. Por çfarë presin prishtinasit nga viti 2022? Në po shëndet dhe në shola largohet pandemija, normalizohet jeta për krejt. Në shola shëndet edhe punësim të mirë. Para ndërimeve të motmotëve, kryetari komunës për Parim Rama doli për të parë punën që po kryen punëtorët kujdestar. Aty krahas uratave mori edhe një koment interesant. Si shku të denunciar të natë bukuroshe e këllon vetëm. Po, për tash tash e kom një bukuroshe edhe ma të mirë, Prishtinën. A Prishtinën? Mantelbardhët i pari Prishtinës i vizitoj edhe në qendrën e mjekësisë urgjente. Për punën që këta po e bëjnë, Rama undaj kënaqur. Pa të dëshirë me ardhë me i pa qendrat mjekësore familjare, me i taku edhe doktorët edhe mundrat medicinale, me pa gjendjen, po më vjen mirë që po e shoh që gjendja është e mirë. Nga aty vizitën e vazhdoj për në konakun e zjarfikësve, ku të gjoj disa nga halët e tyre. Pa pështetin e ju, na jemi të mëlej për nuk jemi bërë. Festa e madhe filloj në mësnat, kur qieli filloj të ndryqohej dal nga fishek zjarët. Por përdurimi mjeteve piroteknike për dikë solit të lashe në minutat të para të vitit të ri. Kemi diku 7 raste me mjete piroteknike dhe një me armë slopetare. Vetë se brenda hapsirave të spitalit pati edhe gëzim. Po, 2 minuta pas mesnatës, lindi me prerje cezarioane, fëmiu i gjinisë mashkull me peshë trupore 3180, abgar skor 7.8, gjenja nanës dhe fëmiut janë stabile. Hajri e Shabani që u bën nën për herë të parë shprehu një falënderim për stafin mjekësor. Si përshëndes stafin shëndetësor të në ginekologji, doktoreshën Merita, doktoreshën Fitnetës dhe stafin bështetës për kujdesin. Fëmija i pari viti 2022 u quajt Ari Ibishi.